Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Mirëmbrëma, sot është data 28 prill, ditë e njëjtë. Ora sigurisht 6 mbas ditës si gjithmonë, kur ne hymë në transmitim me çdo gjë ashtu si duket, një podcast që siç e dini tashmë ka disa puntata që ka nisur në Top Albani Radio. Nga çfarë nisemi sot? Cila është po themi shkëndija e parë që e ka ndezur idenë e këtij podcasti sotëm? Ka qenë dita tokës, më datë 22 prill, ka qenë dita tokës, një ditë të cilën ne përgjithsisht jemi mësuar ta përkujtojmë nga rrjetet sociale. Duhet të thënë që shpesh vedia jon për ditën e tokës edhe në vetvete për marrëdhënien që ne si njerëz kemi me tokën, është një vedi shumë e ulët për fatkeq, edhe për këtë do flasim sot, për vetëdijen, për edukimin, për mënyrën se si ne i qasemi, po themi mjedisit për rreth, por sigurisht edhe vetes tonë, no? Sepse në një farë mënyrë ka shumë besime të cilat mendojnë që ajo që është jashtë në fakt në një lloj forme është dhe pasqyrimi i asaj që është brenda. Pra, është e vështirë që këto dy entitetet jenë të shkëputura nga njëra tjetra. Megjithatë, në ditën e tokës jemi mësuar shpesh ta përkujtojmë edhe me disa nisma, siç është për shembull fikja e dritave në një moment të caktuar, ndezja e qirimeve në sheshe të ndryshme të kryeqytetëve të botës dhe nisma të tjera të cilat më shumë po themi i riprodhojmë si refleks ose si dëshirë për të qenë në komunitet, në një komunitet specifik, apo sepse bëjnë trend, apo sepse bëjnë hashtag specifike, po në fakt rallë ndodha ai që është vërtet reflektimi dhe vetëdijësimi çfarë do të thot vërtet dita e tokës dhe çfarë po ndodh me tokën. Shumica prej nesh, siç mund ta dini edhe unë ndër ju sigurisht, jemi të familiarizuar me disa fjalë dhe koncepte, të cilat qarkullojnë rëndom në mediat tona, siç janë për shembull ndryshimet klimatike, emetimet e karbonit, ndotja e ajrit, mungesa ose pamjaftueshmëria e ujit, por shumë pak vëmendje është përqendruar tek toka. Kur flasim për tokën, themi pra tek toka si dhe, si po themi substrati i prodhimit nga i cili ushqehemi të gjithë. Për mijë vjeçar me radhë, jeta në tokë është mbështetur në një shtresë të hollë toke pjellore që është në korën e tokës. Tani, ajo që ne do flasim sot është, a mund të flasim për këto koncepte dhe të riprodhojmë si klishe, njëra mbas tjetrës, pa kuptuar realisht në këtë planetin ku jetojmë, ku mbjellim të korra, ku rrisim fëmijët, ku ushqejmë kafshët, ku ecim, dhe ju e dëgjua zërin tjetër që shme mua në studio, pavarësisht se unë do ta prezentoj pak më vonë. Çfarë roli luan vërtet marrëdhënia që ne kemi me atë që është pikërisht fizike, sepse të gjitha këto dukuri të tjera për të cilat folëm janë dukuri të cilat ne nuk i shikojmë me sy. Domethënë ne e marrim një avion, diskutohet, e dim çfarë dëmi kolosal i shkakton ai ambientit, por nuk e shikojmë me sy emetimin. Sikurse dhe shumë fenomene të tjera që ndodhin, të cilat sigurisht kemi edhe filluar të ndjejmë. Megjithatë, do kalojmë shumë shkurt në publicitet, pasi do futemi në brëndësi dhe unë do kem nderin edhe sigurisht gëzimin t'ju prezantoj këtë kam sot në studio. Si që premtova që do të prezantoj atë ftorën time sot në studio, unë kam kënaqësinë të kem këtu Elona Spahiun, e cila është aktiviste e lëvizjes Conscious Planet Save Soil, një lëvizje që synon të mobilizojë mbështetjen e qytetarëve nga kombet e gjithë botës për të angazhuar, po themi, qeverit të marrin masa sa i takon çështjeve ekologjike, sidomos shpëtimit të tokës. Elona është edhe autore, dy librash motivues, mirë se vjen. Faleminderit. Faleminderit, mirë se u gjej. Kënaqësi. Për ne është shumë kënaqësi që je këtu në studio me ne dhe ke mundësi të ndash edhe opinionet e tua, po dhe nismat që ndërmerrni dhe mbi të gjitha filozofinë me cilën i qasen në planetin tonë. Okay. Lëvizja Safe Soil është një lëvizje e cila është një përpjekje pra për të shpërtuar tokën e planetit tonë nga zhdukja. Kjo është një lëvizje globale që Sadh Guru ka ndërmarrë për të sjellë vëmendjen ndaj zhdukjes së tokës. Sepse toka po zhduket në mënyrë katastrofike dhe këto ndryshime me të cilat do të përballet njerëzimi janë katastrofike gjithashtu. Sadh Guru do të ndërmarrë për këtë një udhtim prej 30.000 kilometrash,
duke filluar që nga Londra, dhe do ta përfundoj pra në Indinë e Jugut, duke shkuar në 25 vende dhe duke rritur pra vetëdijësimin, ashtu siç e thatë dhe ju, vetëdijësimin e njerëzve dhe aktivizimin për të vepruar qeveritë për të ndryshuar politikat në lidhje me shpëtimin e tokës. Përpara se të kalojmë tek nisma në vetvete, se kjo është e rëndësishme, shumë njerëz që na dëgjojnë sot, ndrat para Elona, lutem u drejto me ti në radio, se ne kemi shumë bisedor si format dhe unë, domethënë krijon një lloj bariere që nuk ka pse të ekzistojë. Por realisht, përpara se të kalojmë tek nisma që po merr Sadhguru dhe të gjithë njerëzit që janë asociuar dhe organizatave të mëdha ndërkombëtare, të cilat janë, po themi, mbështetëse dhe kjo është për të thënë gjithashtu, pra t'ia shpjegojmë pak njerëzve të cilët këtë histori nuk e kuptojnë, mbasi duket sikur kur themi pasojë katastrofike, i duket sikur jemi duke ekzagjeruar gjën, sepse potencialisht njerëzit mendojnë që mund të jemi pjesë e një agjende filan apo fistek, e cila është gjithmonë. Njerëzit kanë tendencën për të parë teori konspirative dhe aty ku këto teori nuk janë. Kështu që un dua të them katër gjëra shumë të thjeshta që njerëzit të kuptojnë kur ti thua zhdukje e tokës. Çfarë nën kupton me këtë gjë? Pra kemi dëshirë, kam dëshirë të jap njerëzve një panoramë të asaj që momentalisht është duke ndodhur në planet dhe çfarë pasojash mund të ketë në një të nesërme. Sipas Konventës së Shteteve të Bashkuara për të ndaluar shkretëtirëzimin, mbi 90% e tokës së punueshme në botë mund të degradojë deri në vitin 2050, duke çuar në një krizë globale katastrofike, e cila përfshin mungesën e ushqimit dhe të ujit, përmbytje, kriza urie, migrime masive dhe norma të pashëmbullta të zhdukjeve së specieve. Disa nga krizat kryesore që shkakton pikërisht degradimi i tokës, pra i dheut, asaj për cilin po flisnim në 3 minutën e parë, është kriza e ushqimit, e cila parashikon që në 20 vitet e ardhshme pritet 40% më pak prodhim për 9.3 milion njerëz në planet. Toka e dëmtuar çon në ulje të vlerës ushqyese të produkteve që marrin prej saj. Frutat dhe perimet e ditëve të sotme mbajnë përqindje shumë më të ulur vlerat me ushqyese krahasimisht me më parë. Për shembull, sipas Scientific America, gjyshrit tan merrnin po aq vitamina A nga një portokall sa ne sot marrim nga 8. Kjo është realisht një dhën nuk e di, alarmante. Sepse përveç faktit që flasim sot për një shtim të popullsisë, dhe për një tkurje të biodiversitetit dhe të tokave të mbjellave me radhë, tani në këtë moment flasim edhe për rënjen e forcës ushqyese të këtyre produkteve ushqimore të cilat ne i marrim nga toka, dhe kjo është e lidhur drejt për drejt me këtë gjë. Shkarkimi pikërisht i tokës nga këto materie po themi organike ka marr lëndët ushqyese nga ushqimi, cilësia e tokës son ka një ndikim të drejt për drejt në cilësinë e ushqimit. E dyta, që është po aq e rëndësishme, është kriza e ujit, e cila gjithmonë është folur që potencialisht në një rast lufte botërore, të cilën tani e kërcënon Rusia me Ukrainën, po kur është perceptuar më parë, është menduar që do të ishte për arsyen e ujit, mungesës së ujit. Toka e varfëruar e ka të vështirë absorbimin dhe rregullimin e rrjetave të ujërave. Kjo sjell në çrregullime si thatësira, mungesa të ujit apo përmbytje në anë të tjera të botës. Deri në vitin 2040 afërsisht një në katër fëmijë në mbar botën do të jetojnë në zona me stres jashtëzakonisht të lartë të ujit, që do të mungesa të theksuara uji, që tani kontinentet të tëra ne ndim kanë probleme. Seksioni i tretë është humbja e biodiversitetit, që është gjithashtu në shkallë alarmante. Organizata botërore për mbrojtjen e florës dhe faunës kanë vënë alarmin se 27.000 specie të formave të ndryshme të jetës po zhduken çdo vit. Humbja e këtij biodiversiteti është një cikël i mbyllur, pasi përposa shkaktohet nga varfërimi dhe degradimi i tokës. Në të njëjtën kohë shkakton varfërimin e tokës. Pra duket sikur ne kemi ngelur në një si spirale nga e cila nuk po dim të dalim. Domethënë sa më shumë nuk e di, ke parasysh një fenomen që quhet italianët e quajnë sabbie mobili, që janë këto rëra të lëvizshme që ti sa më shumë tenton të dalësh aq më shumë, aq më shumë zhytesh brenda. Duket sikur ky është qerthulli në cilin kemi ngelur sa i takon raportet tonë me planetën. Kriza ka arritur në një pikë të tillë ku rreth 80% e biomasës së insekteve është zhdukur. E treta është ndryshimi klimaterik, kriza e madhe klimatike që po kalojmë. Dhe kjo është prapë shumë e rëndësishme. Unë kur e lexova, më bëri shumë përshtypje sepse nuk isha në dieni të pikërisht rolit qendror që ka dheu, ka toka, pikërisht në rregullarizimin e gjithë këtyre proceseve. Edhe është interesante sepse duket që asnjë nga këto dëme të mëdha nuk është i palidhur me njëri tjetrin. Gjithçka është e lidhur me njëri tjetrin. Gjithçka është e lidhur. Ne të gjithë jemi të lidhur.
tjetër. Në të gjithë jemi të lidhur. Në gjithë japim kontributin, japim dhe marrim në çdo moment. Për shembull me një pemë, ne në çdo moment fisim nga ajo pemë dioksidin e karbonit dhe gjithashtu e çlirojmë atë. Kështu që ne gjithkohës, gjatë gjithkohës jemi duke marrë dhe duke dhënë. Ose kur janë ciklet e hënës për shembull, kur ngrihen oqeanet, në këto ciklet e hënës, se kujton ti që edhe në trupin ton nuk ngrihet niveli i ujit, pasi ne jemi 70% e trupit e njeriu përbëhet nga uji. Kështu që ne jemi jashtëzakonisht të lidhur, pra çdo gjë në univers nuk është kot. Çdo gjë ka atë misionin e vet që e përçon nga njëra hallk në tjetrën. Kështu që është shumë e rëndësishme që toka, meqense përmban edhe pjesën më të madhe të jetës, mbi 99% të jetës e përmban toka, kështu që ajo aty ndodhen mikroorganizma, në një lugë kafeje dheu ndodhen më shumë mikroorganizma se çka njerëz në të gjithë botën, në të gjithë planetin ton. Kjo është shumë interesante, edhe ndërlidhja pikërisht me se si të gjithë jemi të lidhur, se si edhe krizat janë të lidhura. Do kalojmë në një këngë dhe pastaj do vazhdojmë të flasim për pasojat e tjera të tmerrshme të dëmtimit dhe humbjes së organicitetit, po themi, të tokës. Rilidhemi për pak. Çdo gjë është ashtu si duket, edhe dëmi i madh që po themi shkujdesja jon, jo shkujdesje në sensin pozitiv që përdorim shpesh, është një shkujdesur, është një i lir, por që shkujdesja jon dhe mungesa jon e përgjegjësisë ndaj ekosistemit është duke i shkaktuar alish dëmet më dha. Në një tjetër krizë e shkaktuar pikërisht nga marrëdhënia që ne kemi me tokën, me dheun, është dhe ndryshimi klimatik, për cilin kemi folur shpesh. Unë mësova që karboni i përkapur nga dheu është 3 herë më shumë sa i që përkapet nga bimët dhe 2 herë më shumë se sa i që ndodhet në atmosferë, që do me thënë se toka, dheu, ka rol shumë aktiv në ngërthimin e karbonit dhe pastrimin e ajrit. Nëse toka dhe dheu nuk rigjeneron, mund të shkojë deri aty sa të çlirohet në atmosferë 850 bilion ton dioksid karboni, duke kontribuar kështu në një katastrofë të vërtet klimatike. E kuantifikuar, kjo do të ishte shumë më shumë se gjithë emetimi i njerëzor i 30 viteve të fundit. Pra çdo gjë që ne kemi bërë në 30 vitet e fundit, që le të themi ka qenë, po themi, në majat e mungesës së qëndrueshmërisë, do të ishte asgjë krahasimisht me çfarë do të ndodhte në këtë rast. Tani, pse këto janë të rëndësishme në nivel shoqëror dhe demografik? 74% e të varfërve afektohen nga degradimi i cilësisë së dheut. Sipas forumit botror ekonomik, vlerësohet që degradimi i tokës në terma financiar kushton triliona dollar çdo vit. E gjithë kjo do të mund krijojë një efekt domino sa i takon jetës së biliona njerëzve dhe popullatave të ndryshme në planet. Rritja e popullsisë dhe paksimi i ujit do të mund të sjellë lëvizje masive migracioni deri në 2050-ën, dhe siç të gjithë e dimë shumë mirë, mbas lëvizjeve të mëdha të migrimit dhe të zhvendosjes së popullatave ka gjithmonë luftra. Sepse arsyeja kryesore e nisjes së një lufte është toka, është pronësia mbi tokën, është e drejta mbi një territor. Dhe siç e dim shumë mirë, të gjitha këto janë gjëra që krijojnë pastaj depresione, krize ekonomike, po që do jenë asgjë krahasimisht me çfarë mund ndodhte klimatikisht. Tani Elona, pyetja ime është kjo. Jemi në këtë pikë. Këto janë të gjitha të dhëna faktike, të cilat shumë njerëz nuk duan të shohin sy sepse nuk duan të shohin dëmi që kanë, shëtë, kanë frikë të marrin përgjegjësi, më kupton, domethënë ne jemi mësuar të jetojmë një jetë në kufin të shpërdorimit masiv. Kur nuk ka qenë çdo gjë, ka që ky lloj konsumi, ky lloj shpërdorimi, kjo lloj hedhjetutje, lëvizshmëria, papërgjegjshmëria, pra jemi duke vrapuar me një hap i cili nuk i përgjigjet fare rigjenerimit të rezurseve toksore. Çfarë bëhet tani? Atëherë çfarë është zhdukja e tokës? Në fillim të sqarojmë këtë. Në mbar botën, për shkak se nuk po i kushtojmë vëmendjen e duhur, toka po humbet vitalitetin e saj dhe po kthehet në rër. Okej, okay, pra po kthehet në rër, toka dheu po kthehet në rër. Po kthehet në rër. Dhe ashtu siç e the dhe ti, në 25 vitet e ardhshme nuk do të kemi më ushqim për të ushqyer. Ndërkohë që njerëzimi rritet, ne nuk do të kemi më ushqim për të ushqyer fëmijët tan. Po si mund ta parandalojmë këtë? Atëherë, në vendet përreth votës duhet vendosen politika kombëtare për të siguruar përmbajtjen organike minimale që është 3%. Okej, okay, nga 3 deri në 6%. Po. Është kjo lënda organike që edhe Sadhguru ka ndërmarrë këtë lëvizjen,
pikërisht për ta sjellë pra në vëmendje të qeverive, për të ndryshuar këto politika kombëtare, edhe për ti për të rritur pra lëndën organike të tokës, që është kaq e rëndësishme. Ja, ajo shtresë holl 3% deri në 6% na shërben pra për të prodhuar ushqimin, gjithashtu është edhe baza ku jetojnë mikroorganizmat, që është shumë e rëndësishme, siç janë krimbat, janë kërpudhat, janë mikroorganizmat të tjerë, bakterie, të cilat shërbejnë për zbërthimin e lëndëve ushqyese dhe këto bëjnë që të ushqehet bima, që të rritet bima mbi sipërfaqe. Pra është shumë e rëndësishme, pra, sepse siç e tham, në një lugë dheu jetojnë aq shumë mikroorganizma sa do të thënë më shumë mikroorganizma se mbar njerëzit në është një univers, është një univers. Është një univers më vete. Por cila është rëndësia pra e përmbajtjes organike në tokën e punueshme? Toka është e shëndetshme dhe e kultivueshme vetëm kur ka përmbajtje organike. Dhe ajo degradon dhe bëhet më pak pjellore nëse përmbajtja organike në të është e pamjaftueshme. Kështu që ne kemi ardhur në këtë pikë. Ku nuk i kemi kushtuar vëmendje tokës dhe toka ka degraduar tashmë 52% e tokës në gjithë botën ka degraduar dhe është kthyer në rër. Por siç e the dhe ti shpar, statistika tregojnë që nëse një rëra kjo toka dheu është thisja më e madhe e ujit, në momentin që ajo degradon, ajo nuk i mbajnë ujrat dhe kthehet pra në shkretë të tjera. Kthehet në tokë djerr. Pahet dhe ka gjithë këto probleme të tjera. Dhe gjithashtu, duke qenë se është thithësia më e madhe e karbonit, në tokë, ajo çbën, ajo e thith karbonin dhe në këto momente është kur është e degraduar, ajo e nxjerr dioksidin e karbonit lart duke çuar dhe në ndryshime klimaterike. Kjo është shumë interesant, duke tamam që do na hynë shumë punë disa leksione biologjie që kemi marrë dikur. Do shkëputemi pak, do kalojmë në një këngë dhe pastaj do rikthehemi prapë për të folur konkretisht çfarë mund bëjmë dhe çfarë nismash kemi ndërmarr. Elona, ti po më thoje që kriza e dheut dhe e tokës pikërisht, nëse veprojmë tani në një farë mënyrë mund të kthehet, në mënyrë efektive në të gjithë globin, edhe 6%. Po, nëpërmjet politikave. Ajo që është kuptuar është që në një farë mënyrë veprimet individuale dhe të izoluara nuk janë më të mjaftueshme për ta ndërmarr këtë. Pra ka nevojë që njerëzit të jenë të vetëdijshëm dhe të jenë bashkë, siç thua që të gjithë janë të lidhur. Çfarë po bëhet për këtë, pikërisht për të vepruar, pra për të kërkuar ndryshim të politikave, politika më të përgjegjshme? Atëherë Sad Guru, që është dhe themeluesi i Isha Foundation, ka marrë një udhëtim, ai do të udhëtojë 30.000 kilometra në të gjithë botën, pra do të udhëtojë në 25 vende të botës me motociklet. Me motociklet i vetëm dhe është me thënë të drejtën për moshën e tij 64 vjeç është një ndërmarrje shumë e rrezikshme, por ai do të udhëtojë vetëm pra dhe është nisur nga Londra dhe udhëtimi do të përfundojë në Indinë e Jugut. Kjo lëvizje ka për qëllim pra rritjen e vetëdijes njerëzore për sa i përket shpëtimit të tokës. Pra, nuk kemi më kohë, duhet vepruar këtu dhe tani. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për të sjellë pra në vëmendje të qeverive për të ndryshuar pra këtë lëvizje dhe për të ndryshuar pra politikat kombëtare. Politikat kombëtare të cilat kanë nevojë, këto politika kanë nevojë të mbështeten nga njerëzit. Mirpo, njerëzit duhet të jenë të vetëdijshëm. Pra nëse unë dhe ti nuk kemi të vetëdijshëm, atëherë nuk kemi si të mbështesim këto politika. Ti do të thua që këto politika që të implementohen kërkojnë që të bëhen si kërkesa nga poshtë, për ndryshe një ata që janë më lart nuk do lëvizin gishtin. Po, duhet të bëhemi të gjithë bashkë në mënyrë që t'i çojmë në vëmendje të qeverive, sepse ato kanë në dorë politikat. Dhe qëllimi është që të arrim 3.5 miliard njerëz. Po pse pikërisht 3.5 miliard? 3.5 miliard janë 60% e elektoratit të botës. Kështu që edhe potenciali që ka për të ndryshuar është më i madh. Dhe qeverit i hartojnë këto politika në bazë të asaj që duan shumica. Kështu që është shumë e rëndësishme që të gjithë ne të ngrihemi. Dhe kjo nuk është një lëvizje që më përket vetëm ty dhe mua dhe disa njerëzve, por kjo është një lëvizje që na përket të gjithëve. Dhe të gjithë duhet të ngrihemi tani. Tani është momenti.
Dhe nëse kemi diçka për të bërë, na thot Sadhguru, ky është momenti që unë dhe ti ta tregojmë vetveten. Sepse nuk e dim nëse do të jemi më në këtë moment apo momentin tjetër. E kuptoj. Nuk e dim, nuk e kemi të qartë. Kështu që në përkursin që Sadhguru për cilën do doja që ta edhe ta prezantonin pastaj më mbrapa si figurë, ka ndërmarr siç the rrugtimi mbaron në Indin Jugore, në Mosgaboj, në lumin Kauveri, në zonën e lumit Kauveri. Po, do ta përmendim tani dhe pak atë ke iniciativat që ai ka. Okej, okay, domethënë po, domethënë është një lum i shenjtë. Është një lum i shenjtë. Po, përpara se të na kalosh kë lum i shenjtë, na fol pak lutem për figurën e Sadhguru, pra ky njerëz i cili ka themeluar këtë fondacion. Po. Që ky fondacion është bërë, ta themi, tamam, është bërë mjaft i njohur se takon çështjeve ekologjike dhe përmirësimit të dheut, pra është marrë kryesisht me pjesën e përmirësimit të dheut. Dhe pemë të gjithçka. Po, pra çështje që ka lidhje me sojën, pra me tokën në vetvete. I cili, siç e thamë, është një fondacion që ka marrë mbështetjen e shumë organizatave ndërkombëtare, siç është UN-i, siç është World Economic Forum, siç është UNICEF-i, pra të ndryshme. Edhe të shumë celebrities ka marrë, domethënë që po e mbështesin nga e gjithë bota. Po, po, celebrities nga njëra anë duket sikur e mbështesin sepse është një përfitim i dyanshëm, ndërkohë që mua më intereson niveli organizativ, domethënë. Jo, ka dhe shumë celebrities që janë përkrahur, kanë përkrahur dhe nuk është kjo lloj përqasje, domethënë është përqasje sepse ato janë të vetëdijshëm për atë që po bëjnë. E kuptoj. Për këtë mbështetje. Cilat janë iniciativat? Ekselvizë, kush është Sadhguru dhe çfarë iniciativash ka? Atëherë, Isha Foundation është një organizatë qeveritare dhe shpirtërore apo spirituale, e cila është themeluar në vitin 1992 nga Jaggi Vasudev, ky është emri i Sadhgurus, dhe ajo mirëpret, domethënë qëllimi i kësaj i Isha Foundation është që të rrisë vetëdijen njerëzore. Të rrisë vetëdijen njerëzore dhe në mënyrë që qenia njerëzore të shpërfaqet ashtu siç është në të vërtetë. Që do të thotë? Të shpërfaqet do të thotë që sepse ne në gjithë këtë kohë po i kushtojmë më tepër rëndësi intelektit, pjesës mendore dhe e kemi zhvilluar më shumë se ç'duhet. Por Sadhguru dhe të tjerë të ndriçuar kanë dalë mbi këtë, mbi intelektin. Pra, kanë shkuar në atë hapësirë ku intelekti apo mendja nuk ka ndikimin e vet. Pra, këto Isha Yoga Center, e cila është krijuar nga Isha Foundation, pra, ka krijuar pra programe, metoda të ndryshme, pra pikërisht për këtë, për rritjen e vetëdijes njerëzore. Pra ne të kalojmë nga instikti mbijetesës dhe të lulëzojmë si qenie njerëzore. Kjo është shumë e rëndësishme dhe aty ka hapësira, po të shkoni tek Isha Yoga Center apo nëse e keni parë nëpër videot në YouTube, ka hapësira me një energji fantastike. Pse bëhen këto? Këto mungojnë, pra janë si puna e tempullit. Kur ti hyn në tempull, atje ka tjetër energji. Sepse është një energji e koncentruar dhe e mirëshëruar nga këta njerëz. Është një energji që nuk lidhet me materian. Është një energji e cila të çon lart. Domethënë ti kur del prej aty, ti papritur bota të duket e mrekullueshme. Domethënë është një energji tjetër. Por po këtë energji ne e kemi edhe brenda vetes. Kjo është shumë e rëndësishme. Këtë energjinë e kemi, nuk është e thënë të shkosh në një tempull, në një xhami, në një kish, jo. Këtë energjinë e kemi brenda vetes. Kjo është shumë interesante. Unë do ju lë pak me Earth Song të Michael Jackson. Sot edhe DJ-i on është munduar që t'ja alineoj edhe përzjedhjet e këngën në bas të temës. Edhe pastaj do rilidhemi me pikërisht këtë fill diskutimi, pra me iniciativat. Kemi folur deri tani për çfarë po i ndodh planetit ton, për çfarë po i ndodh tokës, kemi folur për fondacionin i cili mbështet The Save Soil, që është nisma për mbrojtjen e tokës. Kemi folur për nismëtaren, që është Sadhguru, kemi folur edhe për shumë shqetësime të tjera që kemi në lidhje me jo vetëm ku po jetojmë, po çfarë planeti do lë mbrapa. Elona, të cilat janë disa nga nismat e tjera të ndërmarra, po themi nga ky fondacion? Po. Po, Ana, disa nga nismat e ndërmarra janë nismat mbi sociale dhe mbi mjedisin. Është
projekti Green Hands. Ky projekt Green Hands është themeluar në 2004 nga si një organizat pra mjedisore dhe aktivitetet e saj janë të gjërësisht të fokusuara në Tamil Nadu. Tamil Nadu është një shtet në Indin Jugore. Gjithashtu për shkak të këtij suksesi që ka pasur ky projekt, pra në i cili përfshin agroforestin, agropyllëzimin, dhe mund ta shpjegojmë pak se ç'është agropyllëzimi, se është shumë interesante. Okej, dakor. Po. Atëherë, agropyllëzimi është toka e cila përdor sistemin e menaxhimit në të cilin pemët apo shkuret janë shkuret bim në formë shkures të shkurtra, pra rriten përreth pemëve, përreth drithrave apo prodhimit ose midis tyre, pra duke e pasuruar tokën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është pra një nga nismat që themi që i rikthen organicitetin tokës, që i lëndën organike tokës. Pra gjithashtu ky aktivitet pra përfshin pra edhe mbjelljen e pemëve në përshkolla, edhe në përqendrat urbane, siç janë Tirukirapali dhe Tirupuri, këto emrat e qyteteve të Indisjugut. Po, Indisjugut. Kemi dhe veprimi për riqallërimin e zonave rurale. Kjo është një program i orientuar rreth shëndetit dhe komunitetit. E kuptova. Domethënë janë rurale të Tamil Nadus. Janë të drejtime të ndryshme, janë të sektorëve të ndryshme, pastaj ke iniciativën Isha Vidhja, edhe kjo është një iniciativë edukative për ngritjen e shkollave të ndryshme, për edukimin e fëmijëve në përfshatra, për studentët të cilët janë nuk janë të privilegjuar për të shkuar në përshkolla. Kështu që ërte janë të shumë llojshme. Po, Rally for Rivers, edhe Cover Calling, po, që është një lumë i shenjtë për Indin, dhe më pas kemi pra Save Soil, kjo lëvizje është një zgjatim i kësaj lëvizje, po, Cover Calling. Arsye pse ne kemi përqendruar vëmendjen këtu te Save Soil, po, sepse është më globale, pra është një gjë e cila në një farë mënyrë na prek dhe ne si banor të tokës. Të tokës. Unë të doja që ne të kalonim në një seksion tjetër, që është seksioni i atij që është introspeksioni i brendshëm, por përpara se ta bëjmë këtë gjë, dua të ngrej një këmbën të vogël alarmi sa i takon çështive, mbas edhe një mënyrë për të informuar diçka më shumë. Pse duhet më shumë se kur sot informimi dhe kërkimi, pra ti kërkojmë pushteteve dhe qeverive atyre që ardhin politika që të marrin parasysh pikërisht impaktin mjedisor. Sepse shpesh siç thuhet nga thëna në të bërësh në mes një deti tër, shpesh ka shumë retorik, por ka shumë pak veprim. Dhe nga njëherë veprimi shkon kunder asaj që është retorika dhe asaj që parimisht kërkohet. Ne e gjejmë shumë të përhapur dhe në retorik politike, po themi, vëmendjen ndaj çështjeve ekologjike apo krizave të ndryshme klimatike, por që në fakt nuk e di sa i përgjigjen. Për shembull, dua t'ju sill një rast, dhe thën kjo do kalojmë në seksionin tjetër. Ku së fundi pas ngjarjeve në Ukrainë, e cila sigurisht është një çmenduri dhe një kasapan ajo që po ndodh, për gazin natyror të lëngshëm, LNG, dhe eksportuesin e tij kryesor që janë Shtetet e Bashkuara, këto janë kohë totalisht arta. Burimi i energjisë fosile me bollok në SBA, duke qenë se konsiderohet si një alternativë e vlefshme për importin ndaj gazit rus, në bazë të gjithë embargut dhe sanksioneve që janë vënë, në fakt është kthyer në pikun e vet, pikërisht për shkak të konfliktit në Ukrainë. Tani, për Bashkimin Evropian, zgjedhja ishte shumë e thjeshtë dhe menjëhershme. Megjithatë, pavarësisht një retorike të gjatë, LNG-ja, pra ky gaz i lëngshëm, është gjithçka tjetër përveç se një zgjidhje që ndryshme. Ai është armik i vërtet i klimës. Porositë tashmë kanë filluar, kështu Shtetet e Bashkuara do të mund të eksportojnë 14.8 miliard metra kub gaz në ditë. LNG-ja në thelb nuk ndryshon shumë nga gazi natyror i eksportuar nga Rusia. Është në fakt i njëjti hidrokarbur fosil, 90% metan, që i nënshtrohet megjithatë një proces shtesë, pra pikërisht atij të lëngëzimit. Kështu, nga nxjerrja në transport, nuk ka asnjë fazë prodhimi të tij në të cilin LNG-ja mund të përkufizohet si qëndrueshëm. Në të vërtetë, sipas një raporti të Këshillit Amerikan të Mbrojtjes së Burimeve Natyrore, fokusimi në LNG, sipas parashikimeve aktuale, do të hiqte përfundimisht mundësinë e kufizimit të ngrohjes globale brenda 1.5 gradë Celsius, që është dhe një nga, po themi,
parametrat që ne kemi vendosur dhe konventa Parisit dhe shumë konventa tira gjithmonë ka folur që ne duhet ta ulim gradën e ngrohjes globale pra të mos kalojë 1.5-ën, të arrim në këtë pikë. Fakti është që nëpërmjet aplikimit të këtyre politikave mund t'i themi një herë për gjithmonë miropafshim. Për sa i përket mundësisë së kufizimit të ngrohjes globale dhe për sa i përket emetimit, pra emisionit, emetimit, 21% e emetimit të LNG-s rrjedh pikërisht nga fazat e lëngëzimit, transportit dhe rigazifikimit. Të gjitha hapa shtesë ndaj përdorimit të drejtpërdrejt të gazit natyror. Nuk është rastësi, sipas një vlerësimi pikërisht edhe nga Qendra Franceze Kërkimore Carbon 4, që LNG-ja përfshin emetime ekuivalente të CO2-shit dy herë gjysmë më të mëdha se ato të emetuara nga gazet që vjen nëpërmjet tubacionit. Sigurisht është edhe transporti detar, në veçanti, ai që paraqet një kritik shumë lart, sepse 40% e emetimit nga trafiku detar ndërkombëtar varet pikërisht nga zhvendosja e lëndëve djegëse fosile. Me këtë çfarë dua të them? Me këtë dua të them që kjo nuk ishte diçka që unë e thash sepse është një kritik për qasjen që ne po kemi ndaj Rusisë. Domethënë, padyshim që sanksionet dhe embargo vlen në momentin që ata po sillen si pushtues apo bëjnë kasapan mbi popullat. Por pyetja ime është në momentin që ne zgjedhim sërish të favorizojmë gjëra të cilat në një farë mënyrë e çojnë emetimin në këto lloj nivelesh, duke e mbyllur përfundimisht ëndrrën e madhe për ta kapur ato 1.5 gradë Celsius, atëre ç'është gjithë kjo retorik? Pra, sot është momenti më shumë se kur për të kërkuar pikërisht një përgjegjësi, dy transparencë dhe katër diskutim. Thënë kjo, Elona, unë doja të flisja me ty, të kaloja në një fazë tjetër. Doja të flisja me ty pikërisht për introspeksionin e brendshëm, për meditimin, për zgjedhjen tënde. Do lexojmë një pasazh të librit. Po për momentin do kalojmë në këngë dhe pastaj do rikthehemi në këtë seksion të dytë të diskutimit. Çfarë janë në të vërtetë mendimet? Thjesht informacione që ti ke mbledhur dhe ricikluar. A je në gjendje të mendosh për tjetër gjë përveç atyre çfarë ke mbledhur nga mendja? Gjithë mendjet e njerëzve po bëjnë riciklimin e informacioneve të vjetra. Prandaj un pyes. Dëshiron të jesh një qenie jetësore apo një qenie mendore? Për momentin, në 99% të kohës je duke menduar vetëm për jetën, jo duke e jetuar atë. Ke ardhur në këtë jetë të përjetosh botën apo të mendosh rreth saj? Procesi i yt të menduarit është një gjë shumë e vogël krahasuar me procesin e jetës, por tani ai është brakoa më e rëndësishëm. Ka ardhur koha që njerëzimi të zhvendosë edhe një herë kuptimin e procesit të jetës. Është nevojë urgjente. Jetët tona varen nga kjo. Na ishte një herë, ky është një trëllim i bazuar në histori të vërtetë, por s'ka rëndësi, ka nuhati vërtetësie. Aristoteli, baba i logjikës moderne, giganti, i intelektuali Greqisë së lashtë, poetë në plazh. Përpara tij shpalose një perëndim i hatashëm. Por ai nuk kishte kohë për dukuri të tilla. Ai mendonte seriozisht rreth disa problemeve të mëdha të ekzistencës. Për mendjen intelektuale, ekzistenca është gjithnjë një problem dhe Aristoteli ishte aty për ta zgjidhur. I humbur në mendimet serioze, po ende lart e poshtë plazhit. Aty ishte edhe një njëri tjetër që po bënte diçka me shumë intensitet, kaq fort sa që pas një copë here edhe Aristoteli e vuri re. Ata që janë të përfshirë në realitetet e tyre psikologjike zakonisht nuk e vënë më re jetën rreth tyre. Ata rrallë kanë sy për të parë një lule, perëndimin e diellit, një fëmijë apo një fytyrë të buzëqeshur. Dhe nëse është një fytyrë jo e buzëqeshur, ata nuk kanë ndërmend ta bëjnë të buzëqesh. Ata nuk kanë kaq detyrime të vogla apo kujdese minimale në këtë botë, janë shumë të zënë të zgjidhin labirintin e ekzistencës. Por ngulmimi i këtij njeriu ishte aq i madh, sa Aristoteli nuk mund të mos e vinte re. E vëzhgoi me më shumë kujdes dhe pas sa ky burr bënte ecë jake, shkoi ktheu në breg të oqeanit me një qëllim në mendje. Aristoteli ndaloi reflektimet e tij dhe e pyeti: "Çfarë bën kështu?" Ky burr u përgjigj: "Të lutem mos më shqetëso, po bëj diçka shumë të rëndësishme dhe vazhdoi të ecte pa ndërprer vrullën." Aristoteli u lëndua sedra dhe e pyeti sërish: "Po çfarë po bën pra?" I panjohuri u përgjigj: "Mos më shqetëso, është shumë e rëndësishme." "Po çfarë qen ka kjo gjë kaq e rëndësishme?" tha Aristoteli. Burri tregoi një grop të vogël që kishte grumuar në rër dhe tha: "Po zbraz oqeanin në këtë grop." Në dorë kishte një lugë. Aristoteli e pa dhe qeshi. Dihet se Aristoteli ishte nga ata që mund të kalonte viti pa nënqeshur një herë. Duhet zemër për të qeshur. Intelekti nuk mund të qesh, mundet vetëm të analizoj. Por edhe Aristoteli qeshi me këtë njeri dhe tha: "Kjo është qesharake, duhet të jesh çmendur. E di sa i madh është ky oqean? Si mund ta zbrazësh atë në një vrim të vogël dhe mbi të gjitha me lugë?" Të paktën po të kishe një kovë, mund të kishe ndonjë shans. "Të lutem, dorëzohu, kjo është çmenduri e gjitha." Burri vështroi Aristotelin, hodhi lugën poshtë dhe tha: "Unë kreva punën time." "Çfarë do të thuash?"
Jo vetëm që oqeani nuk është boshatisur, por as gropa nuk është mbushur. Ku e krevë punën? Buri u ngrit në këmbë. Po mundohem të zbraz oqeanin në këtë grop me një lug. Ti po më thua që kjo është çmenduri. Po ti, çfarë po mundohesh të bësh? E di ti sa e madhe është kjo ekzistencë. Mund të përmbaj me miliona oqeane si ky dhe të tjerë, ndërsa ti po mundohesh ta zbrazësh atë në një grop të vogël që është koka jote. Dhe me çfarë? Me lug të quajtur amendime. Dërzo pra, shkretje sharake. Ky njeri ishte Herakliti, një tjetër filozof i madh grek. Në një çast të vetëm ai tregoi Aristotelit sa e gjymtonte ekzistencën, duke tentuar të zgjeronte logjikën në çdo aspekt të jetës. Nëse do të njohësh dimensionet eksperimentale të jetës, nuk e për të njohur kurrë nëpërmjet një procesi gati të papërfillshëm siç është mendimi. Edhe po të kishe trurin e Einsteinit, procesi i mendimit është prapë lënë pas dore. Sepse mendimi nuk mund të jetë më i madh se jeta. Mendimi mund të jetë vetëm logjik, duke funksionuar midis dy polariteteve. Nëse do të njohësh jetën në pafundsinë e saj, të duhet diçka më shumë se intelekti. Kjo është një pasazh që ma ke rekomanduar ti. Shumë. Nga libri Inxhinieria e Brendshme, Guida e Jogit drejt lumturisë. Cila është marrëdhënia jote me këtë përkurs, Elona? Vetëm afro pak të mikrofonit, lutem. Atëherë, Ana, udhëtimi im drejt vetvetes ka filluar 10 vite më parë, me vdekjen e njeriu tim të dashur, babait tim. Dhe ishte ajo vdekje që më tronditi nga themelet, si thuash, edhe më çoi në një dimension krejt tjetër. Në atë që unë të njihja jetën për atë që është. Dhe fillova të interesohesha më shumë për jetën. Sigurisht që unë isha shumë e mërzitur, mirë po në vend që të bija në depresion, sepse po humbja dita ditës njeriu tim më të dashur, babain tim, unë u hodha në krah të jetës. Dhe këtë gjë e kam shpjeguar më së miri dhe në librin tim të parë, Hapa drejt vetvetes, i cili aty tregoj hap pas hapi dhe hapat e mi që më çuan drejt vetvetes. Dhe fillova të interesohesha më shumë për jetën. Dhe libri i parë që kam hapur ka qenë i Oshos, motivues dhe shpirtëror, dhe aty kam gjetur të gjitha përgjigje dhe thash wow, të gjitha ato përgjigje që unë i kisha brenda vetes, ato pyetje, më fal, që i kisha brenda vetes, gjeta përgjigje në atë libër. Sapo e hapa. Dhe kështu vazhdoi rrugtimi im dhe fillova të bëhesha më meditative, fillova të zhvilloj intuitën dhe më pas u njoha me Sadgurun. Me Sadgurun ishte një tjetër udhëtim shpirtëror, fati e desh që unë të isha në Jordani, tek motra ime, në Aman, dhe atje kam bërë një udhëtim shpirtëror 6 mujor, me meditimin Isha Kriya Meditation, të cilin e gjeni në YouTube, dhe është një meditim fantastik, ju a rekomandoj. Do me thënë, bërë një ndryshim rënjësor, në qovë se do t'a bërë një për 20 ditë rjesht, a i të kryon një gjëndje të shëndronë. Të shndronë si meditim, atë forcë ka, aqë potencë ka. Dhe më pas, pastaj fillova të ndjekë Sadgurun, sepse duke qënë se më zhvilluar shumë intuita, unë i kam hequr barierat, që do të thotë që mendja ime nuk ka më ndikim tek unë. Do me thënë, nuk e përdor më mendjen për çdo gjë. Mendjen mund ta përdor për gjërat që më duhet ta përdor, për të zgjidhur diçka, për të shkruar diçka, por ama për gjërat të tjera, siç thuash edhe në librin e Sadgurus, për të njohur jetën, duhet diçka më shumë. Pra ti thua që përdor një inteligjencë emocionale. Po, përdor inteligjencën e brendshme, gjithashtu edhe nëpërmjet meditimit zhvillohet shumë dhe intuita. Dhe intuita më ka çuar pra edhe tek Sadguru dhe më ka çuar tek burimi i duhur. Po un kam një pyetje, pse po, kur ti the në fillim që gjithë ky material është brenda nesh? Po. Dhe ne burim, meditimin mund ta kryejmë vetë. Pse kemi nevojë për këto mësuesit që i quan ti? Po themi, pse kemi nevojë të rritohemi mësuesve për të arritur këtë stat tonin të brendshëm? Është shumë e nevojshme që secili nga ne të ketë një guru, një mësues, një mjeshtër, mund ta quash çfarë të duash. Pse? Sepse ai do të çojë ti më shpejt drejt burimit. Ti mund të rish gjithë jetën edhe të marrësh shumë pak. Ndërsa duke pasur një guid, duke pasur një guru, ai e ka kaluar nëpër atë, ka hartën, është një hartë. Pra ti do të thuash që është eksperjenca njerëzore dhe kalon më shpejt nëpër atë. Është eksperjenca. Do kalojmë pak në publicitet dhe pastaj do rikthehemi me këtë temë, edhe për se si e kanë përjetuar edhe familjarët e tu. Elona, po flisnim për
unë të bëra pyetjen pse ne për të arritur këtë gjendje ndriçimi dhe elevimi dhe për përdorur materialin që është brenda nesh në një farë mënyre, siç e the dhe ti, pse kemi nevojë për mjeshtra? Ti më the sepse është një eksperiencë të cilën mund ta përftosh në mënyrë më të shpejtë dhe më të organizuar. Kemi nevojë për mjeshtra sepse ata kanë kaluar më parë nëpër atë burim, kanë kaluar më parë nëpër atë rrugë. Dhe kështu që e kanë të shtruar rrugën dhe ti mund të rish gjithë jetën edhe të bësh hapa shumë të ngadalit. Ndërsa me ndihmën e një mjeshtri, me ndihmën e një guruje, ti arrin shumë më shpejt në atë që ti do. Mm-hmm. Më intereson shumë, po flisim edhe çfarë pak jashtë për këtë temë. Më intereson shumë të di, duhet pranuar që në Shqipëri kryesisht nuk e di si funksionon jashtë, mbase njerëzit janë pak më nuk e di, nuk di them, sepse nuk kanë folur ndonjëherë për këtë gjë, po në Shqipëri njerëzit janë pak skeptik ndaj figurave të guruve. Domethën kanë tendencën të shohin pak me një veshje dyshimi. Pse mendon ti se ndodh kjo? Për shembull, ne kemi parë në shumë lajme këtë lloj qasje. A mendon që kanë ndikuar në një farë mënyrë edhe disa prodhime specifike televizive, siç janë dokumentarë specifik? Domethën, si e shef këtë marrëdhënie? Ti si një njerëz i cili ke një qasje kaq pozitive dhe që të ka ndihmuar, marrëdhënia me këtë guru. Atëherë sigurisht që ka dhe guru të rrem, sepse jo të gjithë njerëzit janë të sinqertë. Por un flas nga përvoja personale, gjithmonë jam drejtuar nga intuita. Do të thënë nga ndjenja e brendshme. Dhe më ka çuar intuita, më ka çuar tek burimi i duhur. Pra në fillim tek Osho, pastaj Sadhguru, dhe është kjo intuit e cila më çon vazhdimisht, pra më lidh me të vërtetën. Sepse e vërteta brenda nesh gjithmonë kërkon të vërtetën jashtë saj. Dhe dy të vërteta e njohin njëra tjetrën. Dhe më thënë, e vërteta brënda meje e njeh të vërtetën, kush është e vërteta jashtë. Por, për ta njohur atë të vërtet jashtë, që është e duhura, ti duhet të lidhesh me këtë burim të brëndshëm. Pra, në momentin që ti nuk je i vetëdijshëm për burimin e brëndshëm, nuk ke se si ta dish se kush është e vërteta jashtë. Flasim në lidhje me gurut. Në momentin që ti je vetëdijshme për këtë burim dhe je gjatë gjithkohës e lidhur me vetveten, atëherë ty ajo ndjesi e brendshme, ajo intuitë e brendshme të çon tek burimi i duhur. Unë këtë shpjegimi jap ana. Mua gjithmonë më ka çuar tek burimi i duhur. Dhe ka edhe diçka që njerëzit si e shohun këtë fati e desh që unë të punoja në një librari për 8 vite dhe atje vinin njerëz të shumë dhe unë pasi kisha gjetur vetveten në të gjithë atë që Osho përçonte, edhe doja ta ndaja me të gjithë. Do të thënë, atë që unë po shihja brenda vetes, doja ta ndaja me të gjithë. Dhe thoja, wow, po kjo është fantastike, pse mos ta kenë dhe të tjerët? Do të thënë, se është aq e bukur. Dhe mirë po, njerëzit ishin shumë skeptik. Në momentin që i përmendje gurun, një Oshon, apo dhe të tjerë, libra motivus, psikologjik, pse ishin, pse ndodh kjo? Sepse shofin vetëm kornizën. Që do të thotë, lexojnë vetëm historinë, si është martuar, ku është rritur, çfarë pune ka bërë, por nuk shohin atë që ai përçon. Unë gjithmonë tek mjeshtrat, të cilët kanë ardhur tek unë, më kanë gjetur mua, unë gjithmonë jam kam parë brendin e tyre, atë që ata përçojnë. Dhe me thënë, këtu janë fokusuar. Dhe me thënë të drejtë, nuk e di se çka bëro, nuk e di, nuk më interesojnë. Dhe me thënë, po, sepse ka, për sa gurun jo, po për Oshën ka edhe spekulime të ndryshme, është bërë dhe një dokumentar në Netflix. Ka shumë spekulime. Së fundmi, cili e trajton si gjë, po ti do të thuash diçka tjetër, ti në një farë mënyre je thanse e u shoh brendin atë e drejtimit të ndahet personazhi nga vepra. Këtë do të kjo është ajo. Unë të shoh ty për atë që je ti, Ana. Nuk të shoh që ti punon këtu në radio televizion. Në qartë. Që ti ke kaq lek, që ti ke kaq trashëgimi, ku diun çfarë. Okej. Okay. Unë të shoh ty për atë që je. Në qartë. Do të them në këtë sens e kam. Dhe ajo, kjo është intuita, pra, këtu të drejton ajo, kur ti e lidhur me brëndin tënde, të qonë gjithmonë tek burimi i së vërtetës. Është shumë interesante, pyetja ime është, çfarë marrëdhënie kanë patur, ti je martuar ke dhe fëmijë. Jam martuar me dy fëmijë. Çfarë marrëdhënie kanë patur familjarët e tu, kur në një farë mënyrë ti i ke hyrë
këtij përkursi shpirtëror? Ana, fillimet kanë qenë shumë të vështira. Pëlqen se kjo është një përgjigje e sinqertë, është vërtet. Dhe në fillim fare një herë janë çuditur fëmijët e mi, domethënë dhe më sulmonin me biseda sepse unë isha hajt entuziaste. Domethënë sa që doja të ndaja çdo paragraf me ta. Po si të sulmonin? Më sulmonin në sensin që më shifnin kështu, domethënë që mami nuk është në Terezi. Ka ikur. Mami ka ikur, nuk është në Terezi. Mirë po, ndërkohë unë isha në një tjetër botë. Do me thënë, kisha marrë një entuziasm të papar që as vetë nuk e dija, do me thënë, që çfarë ishte kjo, do me thënë, ky entuziasm për jetën, kisha gjetur diçka brënda meje e cila, nga e cila merja energji. Dhe kisha zbuluar diçka, të re, që gjithçka ndodhet brënda nesh dhe jo jashtë saj. Dhe ndodhë diçka që në ato moment ana rëzohen shumë gjëra. Shumë gjëra për të cilat ti ke lexuar më parë, fillon bëhesh më selektive, merr ato gjërat që ty me vërtet kanë kuptim për ty. Dhe në këtë sens edhe fëmijët e mi, nga që nuk më kuptonin, është normale, nuk më kuptonin. Unë kisha filluar në një stat tjetër, flisja për diçka tjetër, dhe atyre i dukej sikur kush ma mori mamin. Duke si kur ti isha larguar një përmas tjetër. Po, isha larguar nga ato gjërat, nuk me interesonin më ato gjërat që bëja, të përditshmet, që të shkoje të dilje për shembull, të bëje këto gjërat rutinë, të pije kafe, ose, nuk e di, dhe më të ndryshoj gjithë shka, ishte si një hop kuantik, si kur ti ngrihesh, dhe zgjohesh, ishte zgjim, zgjohesh, hapen sytë, Po kjo është interesante sepse duket sikur ne gjithmonë jemi mësuar të themi që jeta dhe dëshira për të jetuar dhe jeta shijohet në gjërat e vogla. Edhe kjo është një pjesë e filozofisë që me sa kam kuptuar unë, edhe ju e mbështesni apo jo. Pikërisht edhe ajo për cilën po flisim shpara, Roma një luli etj etj. Janë shumë. Por nga ana tjetër ti thua për shembull që kuptova që këto gjërat e vogla nuk të mbushin. Domethënë është interesante edhe mënyra se si e jeton këtë dualizëm, ë? Po. Në momentin që ti zgjohesh, ka diçka që ti menjëherë hap syt edhe zgjerohet perceptimi i shqisave. Zgjerohet perceptimi i shqisave. Çfarë do të thotë? Siç e thoshte sa guru. Fillova të bëhesha më ndjeshme ndaj aromave të luleve. Dhe më parë nuk e isha në atë mendimet e mija. Gjatë gjithë rrugës duke ecur, unë bisedoja me mendjen time. Ndërsa tani fillova t'i kushtoj vëmendje aromës së luleve, apo të pemëve që kaloj, apo barit të njom, me atë aromë fantastike. Dhe kjo të çon në një dimension krejt tjetër. E para të shkëput njërë nga mendimet dhe të çon të jesh prezent këtu dhe tani. Pra të jesh më i lidhur edhe me për ta lidh pak me temën e fillimit. Po. Të jesh më i lidhur edhe me tokën dhe me çdo gjë që është një në vetvete. Po. Do kalojm pak në një këngë dhe pastaj do rikthehemi për pjesën e fundit për 2-3 elemente të tjera. Dhe kështu fëmijët e tu me kalimin e kohës mësuan ta kuptonin këtë nevojë tënde shpirtërore që tashmë është kthyer në një si mund ta quajmë, mund të quhet mënyrë tese, si mund të quhet? Kjo është vetë jeta për mua. Është vetë jeta. Tani një pyetje kam unë, ti ke qenë ndonjëherë në një ashram? Edhe a mund t'i shpjegojmë njerëzve çfarë është një ashram? Unë nuk kam qenë asnjëherë në një ashram, mirë po dua të shkoj në ashram tek Isha Yoga Center. Atje është një energji fantastike dhe çdo gjë atje është ndërtuar në atë mënyrë që kur një njeri hyn aty, rritet shpirtërisht edhe rritet si vetdi. Dhe në momentin që ti mbaron udhtimin tënd nga ty brenda dhe del jashtë në botën e jashtme, atëherë ty çdo gjë të duket e bukur. Do të thonë çdo gjë aty është e ndërtuar në këtë mënyrë, pra që të rrisësh vetdijen njerëzore. Unë kam aplikuar për Sadhana Pada, pra po të hyni tek Isha Foundation, tek linku zyrtar, pra gjeni edhe këto aplikimet që mund të shkoni. Unë kam aplikuar për Sadhana Pada në 2022-shin, aplikova, mirë po nuk e fitova dot, kështu që kam aplikuar për 2023-shin dhe
uroj që të më dalë dhe me zor po e pres. Mirë po, është një shkëputje goxha, është 7 muaj. 7 muaj shkëputje në ashram. Nga shtëpia. Mirë po, siç e the dhe ti më përpara, fëmijët e mi bashkë me tim shoq po e kuptojnë tani se kjo që unë dua është e vërtet, do me thënë, është kjo ajo që ka unë dua në jetë. Sa vështirë është të përzgjidhesh për të hyrë në këtë ashram? Do me thënë, si funksionon procesi përzgjedhjes? Një, jam kurios dhe dyta, jam kurios dhe dy, cila është rutina ditore në një ashram? Po, është e vështirë në fakt të përzgjidhesh, pasi jo çdo kush mund të hyjë atje në ashram, janë rregullat shumë strikte. Atje, do me thënë, dhe të marrin, pasi aplikon, të marrin në intervistë të parë, të dytë, të tretë, edhe pastaj a të marrin apo nuk të marrin. Do me thënë, janë shumë strikt si. Plus që tani edhe me Covidin kanë vënë rregulla shumë strikte, megjithatë tani sikur janë lehtësuar pak. Jeta atje me sa un kam parë videot live edhe që na tregojnë këto miqë tan, vullnetarët tan këtu. Ju jeni një grup? Qen, ne jemi një grup shqiptar, po. Jeni në kontakt me shqiptarët të tjerë që kanë qenë në tashra? Edhe me shqiptarët të tjerë. Dhe kemi bërë edhe inner engineering, që është pjesa teorike në libër. Është inner engineering, janë 7 seanca me Stadgurun online. Plus kemi bërë dhe shambavi Mahamudra Kriya. Është një teknikë e lashtë meditimi e ruajtur, pra në lashtësi dhe sjell nga Sadhguru në ditën e sotme. Është një praktikë që unë ja rekomandoj kujdo ana, sepse rregullon gjeometrinë e trupit dhe sjell harmoni në organizëm, duke bërë që këto sëmundjet kronike të zhduken vetvetiu. Edhe siç tham, pra rritjen e vetdijes njerëzore. Rregullat atje janë të forta. Po çfarë bëhet gjatë një dite? Çfarë bëhet gjatë një dite në një ashram? Në një ashram, ai ashram një herë drejtohet gjërësisht nga vullnetarët. Ata e drejtojnë. Atje pra të gjithë ju. Po. Të gjithë. Ne jemi këthe nga Shqipëria, por jemi online, por atje janë fizikisht që jetojnë atje. Janë jetojnë për Sadhanapada 7000 orë, atje ata bëjnë punë fizike. Kanë mundësi trajnimi dhe të trajnohen në profesionet të ndryshme, dhe duke qënë se ato e mbajnë të gjitha shramin, duke filluar që nga media dhe gjithë shka tjetër, se cili nga këta bërë një pun, trajnohet dhe në momentin që del nga shrami është i aftë për jetën. Ama është si një shkollë e jetës, si një vetëdijësim për jetën, para se ti të dalësh në jetë. Dhe këtë ja rekomandoj të rinjve shumë, që janë të dyzuar, që s'din se ku të përplasen, që s'din se çfarë të bëjnë. Është shumë e rëndësishme, pra që të ndërmerni një hap, sikur edhe një hap të tillë, të shkroni në këtë ashram, ose diçka tjetër, të bëni diçka tjetër, të meditoni, të qartësoni mendimet tuaja. Pra të çfarë doni të bëni, sepse shiko ana, ka njerëz për shkakun që gjithë jetën derisa vdesin nuk e din se çfarë duan të bëjnë. Dhe kemi dëgjuar shumë. Meditimi ndihmon për këtë. Do të meditimi duke u lidhur me atë që është your inner self, pra vetë burimin e brendshme, po ai si të duash, po. Të ndihmon në këtë proces. Të ndihmon shumë. Unë gjithmonë kam qenë kurioze dhe këtë kjo është një bisedë që kam bërë shumë shpesh. Që kam menduar gjithmonë që edhe, domethënë, forma të ndryshme spiritualizmi mund të ndihmojnë në këtë rrugtim. Mbas edhe forma që nuk lidhen në mënyrë të drejtpërdrejt me meditimin dhe me yoga. Për shembull, një pyetje që un kam pas dhe më brenda vetes time. Nuk është se kam një përgjigje, po bëj një bisedë, domethënë. Në vetvete lutjet janë një formë meditative. Pra ajo që mua më pëlqen në gjithë të bisedë është fakti pikërisht kjo, lidhja me vetveten, me burimin e brendshëm, që nuk kupton shpesh dhe një sakrificë me atë që është materiale dhe që është e jashtme, po nga ana tjetër duket sikur kjo lidhje me vetveten të ndihmon dhe për lidhjen me atë që është jashtë, pra me tokën, me planetin, me unitetin, duke qenë e gjitha një, ne duket sikur në unitet. Pra ky është një koncept që unë doja ti më shohim pak tani që jemi në mbyllje. Se si nuk ka mbase ne dhe ata dhe pema dhe të gjitha këto, a janë këto komponente një trupi? Ne jemi vetë trupi ynë është toka. Do me thënë, çfarëdo që ne ham,
bëhet, shndrohet në trupin ton. Për shembull, edhe sa gruve sot, nëse ti han një banane, ai shndrohet në trupin tënd. Nëse han një portokall, ai prap shndrohet. Domethënë, ky mekanizmi i njeriut, trupi i njeriut është mekanizmi më i përsosur dhe jo më kot është e ka quajtur dhe inxhinieria e brendshme. Mm-hmm. Dhe në fund fare sofistikuari. Në fund fare duhet të them që çdo gjë që ne ham kthehet në ne, po dhe ne në fund fare kthehemi në tokë. Ne kthehemi në tokë. Po. Në fund fare ne do t'ia kthejmë atom për atom të gjitha. Kështu që falenderoj shumë që ishe sot në studio me ne. Ne do rishihemi prapë tentën që shkoi edhe shpresoj të ketë qenë një bisedë e bukur për gjithë ata që na kanë dëgjuar. Faleminderit shumë dhe unë u kënaqesh. Mirupafshim. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.